3 tonë gjysmë kanabis sativa dhe kokain të cilave u shkon të vlera në 20 milion euro janë sekuestruar nga 2 vita hetimi të përbashkët mes Italisë dhe Shqipërisë. Si rezultati kësaj pune, 37 persona janë arrestuar prej të cilve 10 në Vlorë. Madje bëhet e ditur se edhe organizimi i grupit realizohej prej qytetit bregdetar të Shqipërisë. Po ashtu bëhet e ditur se janë sekuestruar pasuri me vlerë 4 milion euro, me styre 15 apartamente, një gomone si dhe 2 automjete luksoze. Prokurori antimafjas italiane në një videokonferencë të përbashkët e ka cilësuar operacionin si një sukses të përbashkët. Ci sono stati 37 arresti. Është një operacion i madh sepse ka hetuar një trafik ndërkombëtar dhe ka sjellë sekuestrimin e tonelatave marijuan, hashash dhe sasi të mëdha kokaine. Ky operacion është së bashku me atë të vitit kaluar, operacioni më i madh kundër krimit organizuar shqiptar dhe italian. Megjithatë, sërish në pranga kanë rënë të dyshuarit për trafikun, ndërsa kreu i SPAK Arben Kraja në videokonferencë theksoi vazhdimin e hetimeve për të ndaluar zyrtarë që mund të kenë favorizuar trafikun. Do hetojmë deri në fund, deri në detaje për përgjegjësitë mundshme ligjore të autoriteteve shtetërore të cilët kanë lejuar apo kanë favorizuar ndodhjen e këtij aktiviteti. Për ministrin Sander Leshaj, kjo ishte provë forte bashkëpunimit policisë-SPAK. Hetimet për këtë grup nisën në mars të vitit 2017 dhe vazhduan deri në janar të 2019-s, ku u zbardh një trafik droge përmes Shqipërisë dhe rajonit Pulja në Itali. Kanë qenë dëshmitë e dy të ndaluarve që kanë zbërthyer organizimin e rrjetit dhe mënyrën se si funksiononin. Faltyre u bë mundur sekuestrimin e ujrat e Molfeta në provincën e Barit, një gomone me mbi 1 tonë marijuan dhe të arrestohen 2 skafis shqiptar. Gjithashtu janë sekuestruar municione për Kalashnikov, dokumentet falsifikuara, skeda telefonike e të tjerë, ndërsa një magazin në komunën Saveletri të Barit shërbente dhe si pikë shpërndarje. Gjatë hetimeve të operacionit është arrestuar në flagrancë në Sarandë në Shqipëri një çift italian nga Bari, me një kamper turistik me gjysmë toni marijuan që pullëtonte nga Saranda, duke kaluar në rrugë toksore drejt Greqisë me destinacion Barin. Hetimet komplekse të operacionit si telefonike ashtu edhe ambientale çojnë arrestimin dhe të një punojësi të forcave të rendit policisë italiane, i cili ka bashkëpunuar në fabrikimin e dokumenteve të identifikimit të falsifikuara dhe në përcjelljen e informacioneve të rezervuara nga Ministria e Brendshme italiane. Një rol të rëndësishëm në hetime luajtje dhe ekzekutimi e operacionit koduar shefi, i cili më 14 mars 2018 çoi në arrestimin e 43 personave shqiptar dhe italian. Ndërsa në Vlorë është sekuestruar edhe një tjetër skaf që dëshërbente për dërgesat e radhës.